Si që shini, ora shënon në moment e 19:05 minuta, jemi në përfundim të procesit zgjedhor në degën e Partisë Demokratike në Berat, ka pasur një interes shumë të madh ditën e sotme për të zgjedhur kryetarin e ri të Partisë Demokratike për këtë degë. Unë kam kënaqësinë deri sot që jem së bashku me kryetarin detyrues të degës Partisë Demokratike të Beratit, që pothuajse për 9 vite ka kontribuar në opozitë dhe ka sakrifikuar për 9 vite për Partinë Demokratike, zoti Gazmend Afrisi, të cilit gjejë rastin ku shpreh falënderime më të përzemërta dhe mirënjohjen e gjithë demokratëve të Shqipërisë dhe të Beratit për punën e jashtëzakonshme që është bërë në këto 9 vite në këtë degë. Sot në fakt në Berat është zhvilluar një proces shumë civil në selinë e Partisë Demokratike, ku demokratët e demokratët kanë ardhur vetë për të votuar me vullnet të lirë dhe për zgjedhur një nga të katër kandidatët që ata mendojnë që do t'i drejtojnë më së miri në 4 vitet e ardhshme. Ky proces që është zhvilluar në Berat tregon dhe një herë nivelin e lartë të qytetarisë, kulturës, të tolerancës, po dhe bashkimin që ka ndodhur me demokratët e Beratit, dhe sigurisht e gjitha kjo është fal kontributit dhe sakrificave të gjithë demokratëve të Beratit, por dhe punës shkëlqyer të kësaj dege që është bërë këto vite në drejtimin e zotit Gazmend Afrisit, të cilin kam kënaqësinë dhe i jap lojë. Faleminderit. Faleminderit zotë Belindi. Pjesëmarrja e demokratëve sot në këtë proces dëshmoj edhe një herë për domosdoshmërinë e ringritjes Partisë Demokratike, Bashkimit Demokrate, për të ngjallur kështu të gjithë së bashku një shpresë për demokratët dhe për gjithë qytetarët e Beratit, por edhe më tepër. Unë do doja që në këtë përfundim të këtij procesi të juroja të katër kandidatëve fitore dhe suksese gjithë se cilit për tyre në këtë kuptim. Prezenca e tyre në këtë kandidim ishte një pasqyrim i qytetarisë dhe demokratëve të vërtet të Beratit, të cilët gjatë gjithë kësaj periudhe opozitare unë i kam pasur ndërbashkëtor të njëjtë ditë. Duke përfituar në rastin do doja falenderoja çdo demokrat Beratit, të cilët jo vetëm sot e dëshmuan edhe një herë me prezencën e tyre vendosmërim për të kontribuar për Partinë Demokratike. Por më së shumti do doja të shpreh mirënjohje dhe falënderimin tim për mbështetjen dhe kontributin që ata i kanë dhënë Partisë Demokratike gjatë kësaj periudhe nga 2013 dhe më pas, një periudhë shumë e vështirë për gjithë secilin prej nesh. Unë dua të shpreh gjithashtu bindjen që kushdo të fitojë nga këta katër kandidatë, Partia Demokratike me mbështetjen e gjithë demokratëve të Beratit do të bëjë të mundur gjithnjëherë më shumë për ngritjen dhe një prezantim dhe një mbështetje të gjithë qytetarëve të Beratit dhe interesit që ata kanë për një qeverisje më të mirë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.